لما بعدها وبعد. فلندريم تشوفشن بر الله عز وجل اتى فلندرويم بريتين ديهم ذا فاليا كركويم اتى تش الله عز وجل اوذزن روغا ندريت نكا كشمون تهم اتى اذا اتى تش الله عز وجل اهم بنقاروغا ادريت نكا كشمون تهوذزي دشمويدا دكلاروي سنكا كشمريتون تهضروهد ما تدريت بربش الله بس محمد صلى الله عليه واله وسلم është rob edhe i dërguar i ti, i cili me plot merit meriton të pasohet. Vëllëzër të dashur besimtar, fillimisht u përshëndes me përshëndetjen e banorëve të qiellit dhe të tokës, me përshëndetjen e banorëve të gjennetit, Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Paqja, bekimi, rahmeti dhe bereqeti Allahut Azza wa Jalla qofshin mbi ju. Nuk ka dyshim se tjetosh në nëhijen e ajeteve kuranore dhe në nëhijen e haditheve profetike është nderi më i madh që Allahu subhanahu wa ta'ala e jep dikujt. Mirë po, tjetosh në nëhijen e ajeteve, në leximin e tyre, në meditimin e tyre, e pastaj edhe në praktikimin e tyre, është nderi edhe më i madh. Edhe Zotën, zbritja e Kur'anit nuk ka ndodhur për tjetër vetëm se ta mësojmë ato dhe të praktikojmë ato që është dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kur i porositë shokët e tij, u thoshte lexojeni Kur'anin dhe punoni me të. Lexojeni Kur'anin dhe punoni me të. Në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka thënë Al-Qur'anu hujjatun laka aw alayk. Kurani do tjetë ose proteje në ditën e kiametit ose kundërteje. Si pasaj, kuptojmë se njerëzit në raport me Kurani, librën e Allahu subhanahu wa ta'ala, janë dy lloje, janë ata njerëz të cilët e lexojnë ato, edhe punojnë me ta, e për ta do të dëshmojë Kurani në ditën e kiametit. Si dhe njerëzit të cilët e lexojnë ata edhe punojnë kundër ti, punojnë kundër parimeve kuranore dhe haditheve profetike, e për ta Kurani do të jetë kundër tyre në ditën e kiametit. Ne me emrin Allahut Azza wa Jall, sonte do të flasim për një ajet kuranor, edhe do të ndalim ispaku në disa analiza rrëth këti ajeti. Është ajet të cilë nëse e mësoj mirë, edhe punojmë në bazë të parimeve të ti, nuk ka dyshim se dhe të arrijet lëmëturia Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë botë edhe në botën tjetër. Ajeti për cilën dhe të flasim sot është në surën e Rum, ajeti 21. Thëtë Allahu Azza wa Jall, dhahara al-fasadu fil berri wal bahri bima kasabat ejdin nas, li ju dhikahum ba'dha alladhi amilu la'allahum jarji'un. Shkatrimi në tokë dhe në detë, është faqur si pasoj e punëve të këqia të njerëzve. Kështu që Allahu do t'i bëj të shijojnë pjesë nga ajo që kanë punuar, me qëllim që ata të kthehen në përmirësim, me qëllim që ata të kthehen ka ajo cilën e donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Fillimisht, kjo ajet ka filluar me shprehjen dhahara, që në gjuhën arabe i ka disa kuptime. Kuptimi i parë, dhahara dënë të thëtë bene, që ka kuptim në gjuhën shqipe, është shfaqur. E si rjedhoj e saj, del se qëllimi a jetet është, se është shfaqur, apo janë shfaqur gjurmet e punëve të këqia të njerëzve, në tokë dhe në detë. Nërsa kuptimi i dytë i a jetet i fjales dhahara, është galebe, që dënë të thëtë, kanë gavnjur ose triumfuar. Thotë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, fa ejedna alladhina amanu ala aduihim, fa asbahu dhahirin. Dhe ne, ata që besuam, i përkrahëm kundër armiku të tyre, dhe ata dolen si në gavnjurës triumfuës. E kuptimi i këti ajeti, për të cilën ne po flasim sot, në bazë të kuptimit të dy, dhënë të thotë, dhahar al-fesadu fil berri wal bahar, e që shqip do në të thot
ja ka mujtën e ligat mirës. Ja ka mujtë e ligat mirës. Nuk ka dyshim se e keqja vetëm se është faqër në sipërfaqen e tokës. Sot, në shumë vende adhurohen zotra përveç Allahun subhanahu wa ta'ala. Në shumë vende, u bëhet zulum edhe mizori njerëzëve në pasurit e tyre, në vetvetet e tyre, e shto edhe më shumë edhe në nderin e tyre. Janë shfaqur gjurmët e të këqijave, janë paksu punt e mira, janë shfaq punt e liga, e Allahu subhanahu wa ta'ala, për arsye të mëkateve të njerëzve, thot në plotësimin e këtij ajeti, li u dhikahum ba'dha alladhi amilu, e ti dënoj, do t'i dënoj për shkak të disa punëve të liga që i kanë bërë ata. Nëse ndalemi edhe analizojmë këtë shprehje për shkak të disa punëve të liga, e jo për shkak të gjitha punëve të liga që njerëzit i kanë bo, se si kur Allahu Azza wa Jall t'i dënon njerëzit për shkak të gjitha veprave të liga edhe mëkateve të tyre, nuk do të mbetet asnjë njeri në sipërfaqen e tokës. Mirpo Allahu subhanahu wa ta'ala prap është tregu i mëshirshëm edhe bujar, prap është tregu i bud nda njerëzve, ka thonë li udhikahum ba'dha alladhi amilu, që ti dënoj për shkak të disa veprave të liga që ata i kanë bërë. Edhe Allahu azza wa jall nuk e bën këtë dënim pa ndonjë urtësi edhe pa ndonjë hikmet, mirëpo urtësia që Allahu subhanahu wa ta'ala i dënon njerëzit në këtë dunjo, është mënyrë që ata të kthehen ka rruga Allahu azza wa jall, mënyrë që ata të kthehen ka ajo cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e dën. Li udhikahum ba'dha alladhina amilu la'allahum yarji'un, që ti dënon për shkak të disa punëve që ata i kanë bën apo disa mëkateve, e urtësia e saj është në mënyrë që ata të ndalen edhe të meditojnë se për çfarë arsye Allahu subhanahu wa taala po i sprovon këtë botë. E nëse meditojnë edhe mendojnë mirë, nuk ka dyshim se ata do të kthehen ka ajo cilën Allahu subhanahu wa taala e don. Dhahara al-fasadu fi al-barri wal-bahr, është faqen e keqja në tokë edhe në det. është faqen e keqja në tokë edhe në det. Janë shfaq gjurmët e të këqijave. është faqur mungesa e të mjelurave dhe fryteve. Njashtu është faq edhe paksimi i rreshjeve atmosferike, paksimi i shiut në mënyrë që nëse pakohet shiu, atëherë edhe frytet janë më të pakta. Ka thon Ebu Alia, rahmetullahi alej, e kush i bën mëkat Allahut Azza wa Jall, më të vërtet, a i ka bosh katrim në tokë, se përmirësimi në tokë dhe në qjell, nuk bohën dryshe, vetëm se më nënshtrim dhe Allahut Azza wa Jall. E si kuptim i fjales Ebu Alia, rahimahullahu ta'ala, delse nëse dikush i bën mëkat Allahut Azza wa Jall, nuk ka dyshim se a i vetëm se ka bo shkatrim, a i vetëm se ka bo gjotë keqën tokë cilën Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e don. Në një hadith cilën e transmiton Ebu Dawudi rahimahullahu ta'ala, e Imam Albani alaihi rahmetullah e ka cilësuar si të mirë, thot, le haddun ju kamu fil ardhi, e habbu ila ahliha min an jum tiru arbaina sabahen. Zbatimi i një urdhrit e Allahut azza wa jall në tokë është më i dobishëm për njerëzit se sa shiju 40 ditë. A thua vol, pse zbatimi i një urdhri të Allahut Azza wa Jall në tokë është më i dobishëm se sa shiju për 40 ditë? Kanë thonë ulemoja, është më i dobishëm për arsye se nëse zbatohet ligji i Allahut Azza wa Jall në tokë, nëse praktikohen urdhrat e Allahut subhanahu wa ta'ala në tokë, atëherë shumica e njerëzve do t'i lënë mëkatet, do të largohen prej tyre e do të kthehen ka udha e Allahut Azza wa Jall. E nëse njerëzit i kthehen fes Allahun subhanahu wa ta'ala edhe i frigohen ati
qysh a i meriton, nuk ka dyshim se Allahu do t'ja siel atyne rizkun furnizimin prej qelet edhe prej tokës. Ka thënë Allahu Azza wa Jalla në një ajet kur'anor, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. E sikur banorët e fshatrave ti frigoheshin Allahu subhanahu wa ta'ala ashtu qysh ai e meriton, Allahu azza wa jall kish me au hapur atyre furnizimin prej qiellit edhe prej tokës, mirëpo kur ata përgënjeshtruan, Allahu azza wa jall do t'i dënon sipas veprave që ata i kanë bërë. Edhe thot Allahu Azza wa Jalla në një ajet tjetër, Walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. E sikur ata ta zbatonin ato që është zbritur në Tevrat dhe Injil, edhe ato që është zbritur në Kur'an, nuk ka dyshim se Allahu Azza wa Jalla do t'i furnizon të ata prej qiellit, e do t'i furnizon të ata edhe nga toka. Allahu subhanahu wa ta'ala me këtë ajet po na sinjalizon se nëse i pasojmë librat hynore, nëse i pasojmë shpalljet e Allahut Azza wa Jalla, nëse i pasojmë ato me të cilën kanë ardhur pejgamberët e Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahu Azza wa Jalla do t'na e lehtëson udhët e rizkut, do t'na e lehtëson udhë e furnizimit, edhe si rjedhoj e kësaj, do të shtohen të mira në tokë, do të shtohen të mira në detë, edhe Allahu subhanahu wa ta'ala do të na furnizon me ata e për të me cilën do të jenë të kënaqur njerëzit dhe do të jenë të kënaqur çdo krijesë. Pejgamberi sallallahu alaihi wa gjithashtu Allahu azza wa jall me një ajet tjetër ka thonë, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. E kush i frigohet Allahut Azza wa Jall, edhe i druhet ati që shë aje meriton, Allahu subhanahu wa ta'ala do të furnizon ato ka aje nuk e mendon fare. Si pas këti ajeti, kuptohet se knatësit e kësaj bote edhe knatësit e botës tjetër arrihen me fring dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dhe në nështrim dhe ti. Ndërsa kuptimi i kundërt i këtyre ajeteve të cilat u cituan më lart, është se nëse njerëzit ja kthejnë shpinën urdhrave të Allahut Azza wa Jall, nëse njerëzit nuk punojnë në bazë të dispozitave që Allahu subhanahu wa taala i ka zbrit, nëse njerëzit nuk punojnë në bazë të librave hynore dhe në bazë të fjalëve të pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, nuk ka dyshim se shkatërrimi i Allahut është mbi ta. Nuk ka dyshim se ata kanë me jetuar një jetë të vështirë, si që ka thënë Allahu në Kur'an, edhe kush pason udhëzim, edhe kush pason dhe një libër, edhe kush pason urdhra tjera pos urdhrave të mi, a i do të jeton me një jetë shumë të vështirë. Edhe ajeti i parë i surës Ar-Rum, cilën e citum në fillim, sinjalizon edhe ka të njëtin kuptim, dhahar al-fesadu fil berri wal bahar, është faq e keqja, jonë shfaq gjurme të të këqijave, në tokë edhe në detë, për shkak të mëkateve të njerëzve që i kanë bërë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me një hadith ka thonë, inna al-fajira, idha mat, tastarihu minhu al-ibadu wal-bilad, wal-shajaru wal-dawab. Nëse njeriu i keq, nëse vëpër ligi vdes, atëhera, do të jenë rahat prej ti njerëzit, vendi, pëmët dhe bimet. Si pas kësaj, që folëm më herët, del në pasë, shkaku i gjdo problemi sot që ekziston, është përshkak të veprave të ligat të njerëzve, është përshkak të mëkateve që njerëzit i bojnë. Nëse i referohemi historisë e pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, nëse i referohemi historisë se popive të mëhershëm, shofim se gjëja e cila e ka bërë që mbi ta të jetë hidhërimi dhe mallkimi Allahu subhanahu wa ta'ala
është mëkati i tyre dhe kryenëqësia ndaj urdhave të Allahu subhanahu wa ta'ala. Iblisi u largu prej rahmetit Allahut azza wa jall për shkak të kryenëqësisë dhe mendjelartësisë së tij ndaj urdhrave të Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur Allahu azza wa jall e urdhëroi atë që t'i bënte sejdë Ademit alayhi salatu wa salam si ndërim ndaj tij, ai nuk e përfili urdhrin e Allahut azza wa jall. E përkët, Allahu azza wa jall e largoi nga rahmeti i tij. Popullin e Nuhit, Hudit, Salihut, Shuaibit, Allahu azza wa jall nuk i dënoi për tjetër vetëm se për shkak të mëkateve që ata i bën. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam një ditë prej ditëve i u drejtu shokëve të tij duke u thënë: "O muhaxhir, o besimtar, o ju të cilët keni besuar Allahu subhanahu wa ta'ala, gjashëra nëse ndodhin tek ju, edhe lus Allahun azza wa jall që ato gjërat mos ju goditin juve. E ato janë: e para, nuk është shfaqur në një vend dhe një mekat. E pastaj banorët e ati vendi ta marrin atë mekat edhe ta hapin, të krenohen me atë mekat, veç se Allahu azza wa jall ka me isprovu ata me mekate, veç se Allahu azza wa jall ka me isprovu ata me sprovat shumta, me smundjet shumta, që nuk ka qenë të njohura tek popujt e mëhershëm. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: nuk paksojnë njerëzit në peshojnë matje, vetëm se Allahu azza wa jall kam i bo që ata të mos jenë të knoqën me atë pasuri që ata posedojnë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: nuk ndodh që njerëzit të ndalojnë zekatin e pasurisë tyne, të mos e nxjerrin atë që kanë obligim nga pasuria e tyre, vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i sprovon ata me ndaljen e shijut prej qielli. Do t'i sprovon ata me ndaljen e shijut prej qielli. Edhe si kur mos ishin kafshët dhe insektet, Allahu azza wa jall nuk kish me o dërgua asë një pik shiju prej qelit. Pastaj vazhdojnë hadithë dhe thot se nuk do të ndodhë që njerëzit e marrin edhe të akthejnë shpinën parimeve të Allahut Azza wa Jall, fesë Allahut dhe sunetit për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, vetëm se Allahu Azza wa Jall do t'i sprovon ata dhe do t'u amër atë krenari që muslimant e kam pas në dorën e tyrën dhe njëherë, edhe do ta jep dikuj tjetër. Edhe vazhdon hadithi dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: nuk do të ndodhë që paria e një populli musliman t'ia kthejnë shpinën librit të Allahut azza wa jall, edhe nuk e morin ato si bazë, edhe t'ia kthejnë shpinën sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e morin ato si bazë, veç se Allahu subhanahu wa ta'ala ka me isprovu ata mes vete, edhe kur nuk kam me kon të rahatun. Nëse ndalim edhe ja japim një analizë shkurt këti ajet, këti hadithit për nga mberi sallallahu alaihu alaihu wasallam, e shohim se shumica e këtyre gjërave vetë se kanë ndodhë sot. Sot në mesin e muslimanëve, edhe në mesin e njerëzve, janë përhapur smundje të mëdha, që mjekësia bashkohore është e dobët në krahasim me ato. Mjekësia bashkohore është e dobë në krahasim me ato. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka zbrin ndo një smundje, nuk e ka godit dikon me ndo një smundje, vetë se e kalonën edhe ilaqin për to. Edhe ilaqin i gjdo të keqeje është se nëse njerëzit kthehen ka rrugë Allahu subhanahu wa ta'ala, nëse njerëzit kthehen ka jo cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e donë, ka dyshim se Allahu Azza wa Jall i fal ata. Ka thon Allahu në Kur'an: wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Edhe kthehuni ka Allahu subhanahu wa ta'ala, o ju besimtar, në mënyrë që të shpëtoni. Në mënyrë që të shpëtoni. Nuk ka dyshim se dera e pendimit është e hapur. Edhe Allahu Azza wa Jall
i ka dalu disa vende nga vende tjera, gjithashtu i ka dalu edhe disa muaj nga muajt e tjerë. Allahu subhanahu wa ta'ala e daloj edhe muajn e Ramazanit, i cili është si muaj i rahmetit, është muaj i mëshirës, është muaj i faljes, andaj është e udhës për çdo besimtar, që gjatë këti muaj të kthehet ka rruga Allahu subhanahu wa ta'ala, të kthehet ka ajo cilin Allahu azza wa jall e dënë, nga se sebepet edhe shkaket, që njeriu të kthehet ka rruga Allahu azza wa jall në gjatë këti muaj, janë më të lehta, edhe janë më të mira se sa në muajt e tjerë. Nga se në këtë muaj, Allahu Azza wa Jall i prangos shejtanit. Këtë muaj hapën dyrët e gjennetit, hapën dyrët e mëshirës, hapën dyrët e rahmetit Allahut Azza wa Jall. E gjithashtu, edhe në këtë muaj, mbyllën dyrët e gjehenemit, shejtanit prangosën, edhe thret një thyrës nga qielli, edhe thot, ja baghi el khairi aqbil, o ti kërkus i mirësive, o ti kërpus i knatsive të Allahu subhanahu wa ta'ala, shpejto, afrohu ka ato, kërko falje nga Allahu azza wa jall për mëkatët që i kebo, mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala të shpërblej me të mirën këtë botë edhe në botën tjetër. E lusim Allahu azza wa jall që të nabon për e atyre cilët i ndëgjojnë fjalet e ti edhe i praktikojnë ato. E lusim Allahu azza wa jall që përfundimi i jon thjet ashtu qysh Allahu subhanahu wa ta'ala don. Wa aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم